Organizata botërore e shëndetësisë tha se në veri të rripit të Gazas nuk ka asnjë spital funksional. Stafi ynë nuk mund të përshkruajë situatën katastrofike me të cilën po përballen pacientët dhe punëtorët tan shëndetësor, tha Richard Pickercon, përfaqësuesi i OBSH-s për territorin palestinez. OBSH-ja e ka përshkruar së fundmi spitalin Al-Shifa më të madhin në Gaza si një vend gjaku. Muajin e kaluar ushtria izraelite kreu një operacion ushtarak në të dhe përpasoi objekti doli jashtë funksionimit. Spitali më i vogël, Al-Ahli, ka qenë më pas vendi vetëm ku janë kryer operacionet në pjesën veriore të Gazas, mirë po drejtori i këtij objekti shëndetësor tha se të gjitha shërbimet janë pezulluar pas bastisjeve të ushtrisë izraelite të martën, ndërsa numri i viktimave në Gaza i ka kaluar 20.000, 70% e të cilëve janë gra dhe fëmijë. Hamas njoftoi mbrëmjen e sajentës se grupet e rezistencës palestineze kanë marrë vendim kombëtar duke përjashtuar bisedimet me Izraelin për një marrëveshje shkëmbimit të burgosurve para armpushimit gjithë përfshirës në rripin e Gazas.